Pavarësisht se gushti dhe temperaturat janë në kulmin e tyre, hallet dhe problemet e njerëzve nuk shkojnë me pushime, por me pushime shkon administrata, e cila ka për detyr pikërisht zgjidhjen e këtyre problemeve. Një vëzhgim i kryer para ditën e sotme, pranë institucioneve vendore dhe qendrore, zyrat e të cilave gjenden përgjithsisht në qendër të qytetit, duket qartë se dyert e tyre janë mbyllur. Në mos të gjithë, një pjesë e stafit ka shkuar të freskohet. Pamjet të tilla ishte pranë bashkisë së qytetit, tek prefektura, pranë institucioneve të drejtësisë e kudo tjetër. Më e shumta që she është roja tek dera. Por në disa prej këtyre institucioneve she dhe njerëz që duan të mbarojnë punë, pasi e kanë të domosdoshme një gjë të tillë, por nuk kanë se ku. Pranë prefekturës tek zyra e gjendjes civile, numri i njerëzve që presin në rradh për një certifikat është i madh, pasi zyra nuk mund të shërbejë të gjithëve dhe aq shpejt. Radhët janë të gjata edhe pranë sportelit të aplikimit për pasaporta. Kjo, sepse për gjithë dursin dhe rrethinat e ti, a i është i vetmi sportel që mund t'i përgjigjet fluksit të kërkesave. Kuptohet, kjo sjell realitetin që duket. Njerëzit presin me ditë në rallë, e përsëri nuk kanë mundësi as dhe të aplikojnë, e jo më të marrin pasaportën që mezi e presin. Kamera e televizionit Adrianet u bë sot syri i qytetarëve të dursit, duke sjell në ekran këtë kontrast që në disa institucione është shumë i dukshëm, atë të zyrave thuajse bosh dhe radhëve të gjata jashtë tyre. Qytetarët ndjehen të shqetësuar, sepse nuk din ku të drejtohen. E vetme gjë që mbetet për ta, është të shpresojnë që të paktën në muajin gusht të mos u dalë ndonjë problem, që të jenë të detyruar të drejtohen një administrate që është me pushime. Numri udhëtarëve që kanë zgjedhur tragjedin për të mbërritur në vendlindje apo për të shkuar drejt vendeve të tyre të punës ka rënë disi në krahasim me vitin e kaluar. Konkurenca që format e tjera të transportit, kryesisht ai ajror i cili ka ulur disi çmimet, ka dhënë ndikimin e vet. Nga ana tjetër, edhe rregullimi i infrastrukturës rrugore, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, ka bërë që mjaft për emigrantëve që vijnë në vendlindje të përdorin automjetet e tyre. Burimet zyrtare të autoritetit portual të Durrësit bëjnë të ditur se nga janari deri në fund të korrikut, në vendin tonë kanë hyrë 156.000 udhëtar. Ndërkohë, po i njëjti numër udhëtarësh është larguar nga vendi duke përdorur tragjetet. Numri i përgjithshëm në hyrje e dalje për këto 7 muaj është pak më shumë se 310.000, numër ky që është 5% më i ulët se sa ai i vitit të kaluar, për të njëjtën periudhë kohore. Por ajo që vihet re është se ka një rritje të përdorimit të tragjedit nga shtetasit shqiptar, që nga fillimi i këtij viti, më shumë se 206.000 shtetas shqiptar kanë udhëtuar me tragjet, numër ky që është më i lartë se sa ai i të njëjtës periudhë të vitit të kaluar. Përmes tragjeteve në portin e Durrësit kanë hyrë dhe dalë mbi 54.000 automjete, gjë që tregon se tragjedin e zgjedhin pikërisht ata emigrantë që në vendlindje vijnë familjarisht së bashku me automjetet. Megjithatë, ka disa vite tashmë që numri udhëtarëve që kalojnë përmes portit të Durrësit është në rëndje, duke i u larguar gjithnjë më tepër kohrave, kur me tragjet lëviznin më shumë se 1 milion njerëz në vit. Një ditë e veçantë kjo e sotmja për pacientët e spitalit të Durrësit. Bienalja Netet e Muzikës Klasike ishe pranë tyre duke u sjellë një busjeshje dhe diçka ndryshe nga dita e tyre zakonshme. Reparti i pediatrisë u kthy në salën e koncertit të rradhës për violinistin e njohur Florian Vlashi. Instrumentisti i njohur dursak, i cili për vitin 2003 organizon këtë eveniment, theksoi domosdoshmërinë për të sensibilizuar të gjithë shoqërinë për nevojën që ka spitali dhe pacientët. Pa diskutim është këtë veçantë, sepse është një publik, tjetër publik, është ai publik që mungon tek sallat, po tek mungon tek sallat e koncerteve jo sepse nuk i pëlqen muzika shumë prej tyre, por sepse nuk kanë mundësi. Pikërisht për këtë publik që duan me art, por nuk kanë mundësi, atëherë jemi ne detyra jon morale e muzikantëve që të vim të bëjmë koncertin në këto ambientet. Edhe kjo është një praktikë shumë e njohur në vendin ku unë punoj në Spanjë. Kjo është një praktikë e njohur që quhet muzikoterapia. Po ashtu është një praktikë që është përdorur që në Greqinë e lashtë, ku muzika konsiderohej si një ushqim edhe si një ilaç për shpirtin e për sëmundjet. Pra Aristoteli ka thënë që 2400 vjet më parë. Pra është një gjithçka krejt normale dhe shpresoj të futet në rrjellën në koncerte.
Në këtë koncert të veçantë, Florian Vlashi u shoqëruan nga dy djemtë e tij dhe bashkëshortja, të cilët për 20 minuta përcohen disa nga veprat më të famshme të shekullit të 18. Përdorimi i ambienteve të tilla për të organizuar evente janë njerësi në Shqipëri. Por jo për Florianin, i cili shpreh se në Spanjë, vendi ku ai jeton dhe punon, kjo praktik është mjaft e njohur. Qytetarët e Burrelit ankohen shpesh për kushtet higjienike në tregun e frutave perime që lënë shumë për të dëshiruar, edhe nga vëzhgimi që ne bëm sot në këtë treg, pamjet që po ju paraqesim dëshmojnë për tregtim të prodhimeve bujqësore e blegtorale jashtë standardeve të kërkuara higjieno-sanitare. Gjatësinës së verës ky treg pushtohet nga pluhuri, ndërsa gjatë dimrit nga balta. Tregtarët shprehen se megjithse janë taksa pagues të rregullt, asnjë përqind e taksave të tyre nuk shkon për krijimin e kushteve normale për ushtrim aktiviteti. Kushtet imin shi, imin jashtë, imin burë, me gjitha to, është e kina pranu vetë për të njët jashtë ose për të njën burë, po imin pluhur, në gjithë Shqipërinë tregu është i shtruhu. Në Burrel nuk ka as treg shtru, as rrugët në gjithë Burrelin janë shtru, tregu i Burrelit është i pashtru. Ta pagujmë taksat çdo ditë, taksat e makinës, taksat e tregut, gjithë rregullat i min rregull. Tregu është pashtru. Biletën e paguaj çdo ditë, kurse tregu është i pashtru me këmbalt, me pluhur, mallin e shesim plu. Mendimi është shitet qumshti mrena jo jashtë, treg kamrena. Kamera jon fokusoi produktet bulmetore që ekspozohen në rrezet të diellit në pluhur dhe në temperatura shumë të larta. Shumë nga blerësit ngurojnë të blejnë produkte bujqësore e blegtorale të ekspozuara jashtë kushteve higjieno-sanitare, por ka edhe nga ata blerës që nuk e marrin parasysh këto kushte dhe provojnë të shijojnë kampion të tyre pa pasur frikë se fruta të tilla si rrushi, dardha e të tjerë janë të spërkatura me pesticide bujqësore të dëmshme për shëndetin e konsumatorëve. Të martën matë televizion sensibilizoi opinionin mbi dhëtjen e përsëritur të lulishtes mbretëreshë Geraldin nga mbeturinat, ku ju bëthire strukturave përgjegjëse për pastrimin e këtij mjedisi Çlodhës. Të mërkurën matë televizion në bëri një vëzhgim në këtë ambiente, ku ndryshimi ishte i menjëhershëm. Të gjitha mbeturinat jashtë kosheve përkatëse ishin larguar falë reagimit të menjëhershëm të bashkisë matë. Për këtë kontaktuam edhe me kryetarin e bashkisë matë në Zjeri Zvani, ku midis të tjerash a i falendroj matë televizion për paraqitjen e të tilla problemeve me natyrë kritike në të mirë të shoqërisë. Pranikën e të matit në ndark, u morën masat më njerë, në unë jam qëtë qështë dakord dhe e falendroj të matin për paraqitjen e probleme, që është të kësaj natyre që në gjitha lojëve të natyrojë, absolutisht, është i mirë pritur për çdo kritikë dhe për çdo vërejtje, sepse në vend në divizje, si kryetarin e bashkisë, si strukturat përgjegjëse në bashki, për tretimin e problemeve që mund të lindin në çdo moment. Por edhe qytetarët e Burrelit janë koshient për ndryshimin e menjëhershëm të situatës në lulishtën mbretëreshë Geraldin. Pas transmetimit të kronikës sensibilizuese nga MAP Televizion, edhe falendrojnë për këtë rol kyç në jetën e komunitetit. Ndarja rri administrative dhe krijimi bashkive të mëdha do të sjellë pranë tyre edhe noterit, kështu çdo bashki e madhe do të ketë edhe zyrat e noterive të veta. Qytetarët e rrethëve të tjerë tashmë ishin mësuar që shumicën e dokumenteve të vinin ta notarizonin në Elbasan, por tashmë do të ketë një liberalizim të këtyre licencave si dhe rishpërndarje zonale. Një vendim i veçantë i dal nga Ministria e Drejtësisë do të bëjë të mundur realizimin e këtij projekti, ku do të angazhohen jo vetëm noter, por edhe gjykatës të rrethëve kryesore. Në të njëjtën kohë, gjatë kësaj kohe do të hapet edhe një shkollë për përgatitjen e noterëve të rinj, ku studentët e saj do të jenë të ardhur nga fusha e drejtësisë. Në qarkun e Elbasanit, zyrat e noterëve kanë qenë të përqendruara vetëm në qytetin e Elbasanit, në rrethet e tjera pothuajse nuk ka patur zyra noterimi. Më shumë se sa të ardhurat që do të përfitoj bashkia e barit, vlen shembulli që është krijuar, duke vënë në punë në të mirë të publikut, pranat e sekuestruara nga krimi organizuar.
Autoritetet të ndryshme të qytetit të Barit, duke përfshirë këtu edhe autoritetet rajonale gjyqësore, ishin dëshmitar të hapjes së një bar kafeje pranë stacionit të trenit. Në muajin shkurt të këtij viti, pas arrestimit të një klani mafioz, autoritetet sekuestruan edhe prona e biznese të ndryshme me vlerë afro 10 milion euro. Pas përfundimit të procesit gjyqësor, ato tani kanë kaluar në pronësi të publikut. Por në ndryshim nga vite më parë, kur këto prona nuk shfrytëzoheshin, tani ekziston vullneti që ato të vihen në shërbim të publikut, qoftë si burim punësimi, qoftë edhe si burim të ardhurash për buxhetin vendor. Në këtë bar kafe tani do të punojnë 5 të rinj, 4 prej të cilëve më parë ishin të papunë. Ky ka qenë edhe qëllimi kryesor i një nisme të ndërmarrë nga të gjitha institucionet ligjzbatuese në barin në bashkëpunim edhe me pushtetin vendor, që në fillim të këtij viti me idenë për të vënë në punë pronat e krimit, ku objektivi kryesor është ndërrimi i tyre nga burim mbështetje për krimin në burim mbështetje për gjithë qytetin e barit. Një operacion i gjerë kërkim shpëtimi ka filluar mëngjesin e sotëm në detin Mesdhe, pasi një bark me afro 700 emigrant klandestin në bord ishte përmbysur. 4 anije dhe 3 helikopter janë përfshirë në operacionin e kërkim shpëtimit, ndërkohë që një zëdhënës e organizatës ndërkombëtare për emigracionin ka bërë të ditur se deri tani 100 njerëz janë nxjerrë nga uji. Ky është rasti më i fundit i fatkesive detare në Mesdhe, ku që nga fillimi i këtij viti, numri të mbyturve në det ka mbërritur në më shumë se 2000. Rënja e regjimit të Gaddafit në Libi solli edhe mungesën e një autoriteti të fortë shtetëror atje. Pikërisht kjo shkaktoi rritjen e fluksit të emigrantëve klandestin nga brigjet libiane drejt Italisë, që është edhe vendi më i afërt evropian me Afrikën. 10 barka në ditë largohen nga Libia të mbushura me emigrantë nga shumë vende afrikane, e të gjitha ato i drejtohen Italisë. Por për shkak të imbushjes, një numër prej tyre mbyten, duke shkaktuar tragjedi të vërteta. Ndërkohë, tragjedi është edhe ajo me cilën përballet Italia, që duhet të koordinojë gjithë operacionet për patrullimin e detit për të shpëtuar klandestinët. Nga ana tjetër, Italisi duhet të strehojë 10 mijëra klandestin, duke sjellë në këtë mënyrë edhe një tjetër problem që nuk po gjen zgjidhje. Japonia ka përkujtuar sot 70 vjetorin e bombës së parë bërthamore, të lëshuara nga Shtetet e Bashkuara gjatë luftës së dytë botërore mbi qytetin e Hiroshimës. Bomba, e cila u lëshua mbi qytet në orën 8:10 minuta të mëngjesit të datës 6 gusht të vitit 1945, në momentin e shpërthimit shkaktoi mbi 70.000 viktima, ndërkohë që deri në fund të vitit edhe afro 100.000 të tjerë gjetën vdekjen si pasojë e rrezatimit. Në ceremoninë kryesore në Parkun e Paqes në Hiroshima, ishte i pranishëm kryeministri Shinzo Abe, si dhe përfaqësues nga më shumë se 100 shtete të ndryshme të botës. Kryeministri japonez, në fjalën e tij, bëri thirrje për një botë pa armë bërthamore, duke u shprehur se bomba në Hiroshima nuk shkaktoi vetëm vdekjen e mijëra njerëzve, por solli edhe vuajtje tek të mbijetuarit. Hiroshima është ringjallur, është bërë një qytet i kulturës dhe i prosperitetit. 70 vjet pas ngjarjes, më duhet të rithekësoj nevojën për një botë në paqe, pa armë bërthamore, theksoi Abe. Gjatë ceremonisë janë lëshuar mijëra fener mbi lumin Motoyasu, ndërsa e gjithë Japonia mbajti një minutë heshtje në kujtim të personave të vrarë. Më 6 gusht të vitit 1945, në orën 8:10 minuta, bomba bërthamore e mbiquajtur Little Boy u lëshua mbi qytetin e Hiroshimës. 2 minuta më vonë, ajo solli një shkatrim të tillë, të paparë më parë në historinë e luftrave njerëzore. Jo më kot, ajo ditë quhet dita që tronditi botën.